Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve këtu në televizionin Opinion. Në prizren takohen ministrat e financave të Kosovës dhe Shqipëris, prezentohet progresi arritur në heqjen e barierave në Dogana. Kryetari i komunës së Prizrenit preu shiritin e projektit, rregullimi i ambientit të rrugës dhe ndryqimin e kompleksin e Marashit, realizuar nga drejturia e turizmit. Kryeministri Isa Mustafa dhe kongresisti Amerikan Engel rithekësojnë rëndësin e speciales. Marveshja për heqjen e barierave doganore mes Kosovës dhe Shqipërisë arritur në mars të 2015-s ka rezultuar e suksesshme, ndërsa së shpeti synojmë një administrat doganore në Vërmicë, than Ministrit e Financave të Kosovës dhe Shqipërisë në takimin e tyre të dytë që u mbajt në Prizren. Ministri i Financave të Kosovës dhe Shqipërisë u takuan për herë të dytë në qytetin e Prizrenit, për të parë rezultatin e marveshjes së marsit të këti viti, ku dhe ishin dakorduar për heqjen e barierave doganore mes të dy vendeve. Është bërë mjaft punë, por punojmë për eliminimin e problemeve që kemi hasur në këtë drejtim, tha Ministri i Financave të Kosovës, Abdullah Hoti, dhe ai i Shqipërisë Shkëlqim Cani. Ata thanë se grupet e interesit dhe biznesi presin që të eliminojnë kufirin mes të dy vendeve. E kemi kalu, besoj, sot prej fjalve në vepra, kemi pas një takim të përbashkët të qeverive në mars, ku bashkë me ministrin kam pas kënaqësinë që në nënshkruaj një marveshje bashkëpunimin mes dy ministrive të financave dhe administratave tatimore dhe doganore. Sot jemi ul bashkë, kemi rishiku progresin që kemi arritur të dy ministrit në lehtësimin e shkëmbimeve tregtare, në eliminimin e barierave, në luftimin e ekonomisë jo formale dhe plot çështje tjera. Jemi dakordu për progresin që është arrit deri tash dhe jemi të kënaqur me punën që është bërë në të dy anët e kufirit. Fakt, atë po punojmë që të eliminojmë komplet këtë kufi. Edhe u dakorduam për një plan pune për 3 muaj të ardhshëm, besoj në fund shtatorit ashtu si u dakorduam do të takohemi prap për të eliminuar përfundimisht të gjitha pengesat që janë në mes të dy vendeve tona sa i përket bashkëpunimit ekonomik. Ne po lëvizim shpejt me hapa të mëdhej, konkret, praktik, drejt unifikimit të plot të dy ekonomive, si hapi parë drejt integrimit plot nesër të dy vendeve në tregun e përbashkët të bashkësisë evropiane. Të dy palët arrim në konkluzionin që është bërë një punë e madhe dhe është arritur objektivi dhe janë përmbushur të gjitha pikat e programit që të dy palët kishim hartuar në mars të këtij viti. Por ne jemi mësuar që kur lëm kufirin përgjithsisht flasim në anglisht ose në gjuhë tuaj, këtu mua më duhet që të flas shqip dhe kur flas shqip ne kemi dhe një shprehje që ta themi cop, ta themi shqip. Kjo ishte pjesa, siç e tha ministri me elokuencë, që ishte pjesa më shumë teorike dhe përgatitjeve të dokumentacionit dhe të gjithë pjesëve që do të çojnë në atë që unë doja të thoja cop, që i gjithë publiku në Kosovë dhe në Shqipëri dhe grupet e interesit, themi konkretisht biznesi, pret nga ne që të mos ketë kufi ose që të jemi një treg në ekonomi. Tani këtu ne e kuptuam të dy palët që dhe e dim që kemi shumë për të bërë dhe ne pikrisht duke e patur këtë objektiv dhe duke patur objektivin e dytë që përsëri saktësisht e tha ministri bëhen, ne të dy palët identifikuam për në mbledhjen e shtatorit, ku do të bëjmë përsëri analizën, një grup çështjesh, tashmë jo vetëm të karakterit procedurial dhe të rregullimeve që duhet bëjmë në të gjithë atmosferën harmonizuese dhe unifikuese të dokumentacioneve dhe të praktikave, por të hedhim hapa shumë herë më konkret në përfitime të drejt për drejta dhe konkrete të tatim paguesve, kryesisht të biznesit, por edhe të individve të dy krahëve. Deri në takimin e ardhshëm, këto dy ministrit do të angazhohen në luftimin e burokracisë që është e pranishme në administratë. Njërë nga çështjet e cilat ne u pajtuam është që ne të listojmë të dy ministrit të gjitha certifikata dhe licencat e ndryshme që kërkohen në rastin e eksportit dhe importit të mallrave në të dy anët
e kufirit. Edhe ato të kemi një njohje reciproke të gjitha certifikatave. Dhe të dy administratë morën përsipër që të listojnë të gjitha këto certifikata, ti shkëmbejmë ato, dhe si, më thonë, ti vërtetojmë dhe ti njohim njërë reciproke. Kjo është njërën dhe shërështi. Tjetër është, na duhet jo më një marveshje bashkëpunimi, sepse marveshje bashkëpunimi kemi, po na duhet një strategji konkrete e luftimit e ekonomisë jo formale. Të dy administratat morën për obligime që për shtator, ne të kemi këtë strategji i cila i ka veprimet konkrete se çfarë do bëjnë dy administratat për të luftuar ekonominë jo formale. Njëra prej tyre për shembull është procedurat për të ndarë jo në mënyrë të ad hoc informacionin mbi riskun, mbi kompanitë, mbi evazionin fiskal etj. Etj. Por në baza të rregullta, edhe formatin e këtyre informacioneve. Një çështje tjetër që u dakorduam është propozimi i ministrit një qendër për bashkët e trajnimit për administratat i morë dhe dokonë, dhe një list tjetër bukur gjatë që është më teknike që të dy administratat dokonën për shtatë. Nuk është që nuk është bërë hapa, nuk janë bërë hapa, janë bërë hapa konkret. Ne duhet arrim atje që për shumëll njerëzit dhe malërat, ne e kemi filluar me njerëzit dhe kontrolohet vetëm nga njëri kra, do të kontrolohet vetëm nga njëri kra, do të kemi një administrat doganore, do të vi shumë shpejt koha të renditur në një vënd dhe që do të realizohet pashkëmbyer absolutisht asnjë lloj dokumentacioni mes njëri tjetrit. Por ju thash që kjo kërkon kohën e vetë dhe interesi ynë është i pari atë që ndoshta është dhe interesi i publikut. A kemi diferenca? As edhe një diferencë nuk identifikuam të dy palët. Jemi në një mendje, jemi me të njëjtin vullnet, me të njëjtën dëshirë, kështu që mbetet vetëm të luftojmë pak burokracinë që është e pranishme kudo në administratën dhe gjërat ecin më shpejt. Kjo do ishte kënaqësia jonë dhe ky është detyrimi ju. Dy drejtorët të doganave në grupe punuese kanë bërë një rezume të punës që është bërë në teren nga muaj mars deri më tani, ndërsa takimi i radhës do të mbahet në muajin shtator, ku pritet të ketë akoma më shumë progres në këtë drejtim. Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja dhe drejtori i turizmit Mensur Bytyçi prenë shiritin e projektit rregullimi i ambientit dhe ndryshimin e kompleksin e Marashit. Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja i shoqëruar nga drejtori i turizmit Mensur Bytyçi kanë përuruar projektin rregullimi i ambientit të rrugës dhe ndryqimit në kompleksin e Marashit, realizuar nga drejtoria komunale për turizëm dhe zhvillim ekonomik. I pari i Prizrenit Ramadan Muja tha se me jetësimin e këtij projekti po vion angazhimet tona për të pasur një ambient sa më të pastër dhe më të pranueshëm për qytetarët tanë. Jemi pranë rapit të Marashit, drurit shekullor, që me cilin identifikohet edhe qyteti i Prizrenit ose kjo lagja e Marashit për përurimin e rregullimit të kësaj pjese të gjelbëruara bashkë me rrugën e cila qon në drejtim të Kalas, të më thanë në për shëtitorën 5 km që për në Kala. Është i moment i veçantë nga se qyteti Prizrenit e fitoi edhe njëherë një ambient të rregulluar, më thanë rrugën e shtruar me kupza, graniti. Kjo pjesë është zbukuruar me lule, me druj dekorativ, edhe me banka për të pushuar qytetarët e Prizrenit që kalojnë në këtë pjesë që shumë freskuese. Në qytetin e Prizrenit përveç Hinterlandit, për pashpinës së tij, e cila është përplot me gjelbrime, ka sipërfaqe të tërësishme të gjelbruara, mendoj hektarësha po, përveç parkut kryesor, ka dhe parqe tjera, mini parqe, cilat i shfrytëzojnë qytetarët e Prizrenit me ëndje dhe me kënaqësi. Ne do të vazhdojmë të investojmë dhe ma të tje për sigurim të pjesëve tjera të gjelbruara, do të shfrytëzojmë çdo pjesë të qytetit duke investuar për t'ja krijuar asaj lagje një ambient të mirë pushimi.
Ndërkaq, drejtori i turizmit Mensur Bytyçi tha se intervenimi në këtë pjesë të Marashit ka qenë mëse i nevojshëm për shkak të mungesës së shumë gjërave që i nevojiten këtij parku që vizitohet nga shumë turistë vendor dhe të huaj. Është një int kryesor i cili bën lidhjen e një pjesë shumë të madhe të qytetit dhe ka qenë jo e mirë një pasqyrë e cila prej këtu i deri të andra ka qenë shumë bukur dhe më tytje ka qenë bashkëhyrja kryesore nuk ka qenë rregull, tani u kompletu, u bo një panoram, një pejzaj shumë i bukur, ku gjithë vizitor, qofshin nga Prizreni, qofshin nga Kosova, po edhe nga bota, do të vinë, do të shofin një ambient shumë bukur, një ambient shumë kvalitativ dhe natyrisht kjo shërben në zhvillimin dhe atraktivizimin e turizmit qytetit Prizrenit, sepse Prizreni më definitivisht u bë simbol i turizmit Kosovës dhe pse jo ndoshta edhe më gjerë në gjitha viset shqiptare. Kostoja e gjithëmbarshme e këtij projekti, buxheti të komunës i ka kushtuar 34.000 euro. Në fshatin Budakov të komunës së Suarekës u përkujtuan sot 32 dëshmorët dhe 28 martirët e luftës së vitit 1998-99. Kryetari i OVL-s në Suarek tha se UÇK-ja e bëri natën dhe Zotin të flasë shqip. Familjar të dëshmorëve, organizatat e dala nga lufta, miq, shok të të rënëve, kanë përkujtuar sot 32 dëshmorë dhe 28 viktimat e luftës së viteve 98-99 nga fshati Budakovi i Suarekës, ashtu si shumë fshatrave të Kosovës dhe Budakova dha për lirin e vendit, djemt më të mirë që pati. Veteranët e UÇK-s shprejnë falimderime për familjarët e dëshmorëve dhe krenohen me heroizmin e dëshmorëve, që tani janë bërë frymëzim për të quar Kosovën përpara, pavarësisht kërcënimeve që u vinë nga Serbia. Lidhja shqiptare për Prizrenit ka qenë organizata e parë politiko-ushtarake, e cila prej 78 deri në 13 ka prirë me pavarësu Shqipërinë, ndërsa organizata tjetër e formuar në 82 ka pjellu UÇK-n dhe ka pavarësu vendin tonë. Natyrisht që edhe mishë ndërkombëtar na ka ndihmuar shumë, po ajo se ju thamë këforit dhe njerëzit e tjerë, thamë se gjaku i dëshmorëve e ka ndërgjegjësuar popullin shqiptar, e ka ndërgjegjësuar edhe armikun, ndërsa bashkinë ndërkombëtare e ka misu atë shtepër sa e ka bërë me folshim edhe NATO edhe Zotin. Të gjithë ata që i gëzojnë këto fryte të lirisë, duhet i falenderojnë gjaku dëshmorëve dhe natyrisht NATO-s. Misia me NATO është bërë me luftën e UÇK-s, gjithë ata se kanë kalu prova, ju kanë rajtë. Ndërsa neve jemi faktori cili me të vërtet kemi pa kontribute, por kontributi për venin dhe për nonën nuk harxhohet kur, tonë jetën dhëtë me vëndu. Gjithë shqiptarët kanë obligim, ndërsa luftarët kanë obligim të dy fjeshtë. Edhe ta duan venin si shqiptarë, edhe ta duan venin si luftarë dhe të punuin më shumë. Ata se i duin dëshmorët, nuk kanë të drejt mja vjetë dhe mja vrejt venin. Lavdia e përjesme për dëshmorët, respekti përjesme për luftarët. Jemi të rëndishëm që nuk është ajo Kosovë të cilën kanë dëshiruar dëshmorët dhe të cilën ne e dëshirojmë. Në gjitha se kërkojnë një përshpunim të gjitha institucionit dhe UÇK-në të dalë nga lufta, organizata dhe tjera, për një angazhim më të mirë të nivelit lokal dhe ati qëndron në jetësimin e amanetit të dëshmorëve dhe gjithë atyre që vonë ka gjurë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Respekt dhe falenderim të gjithë atyre që vonë ka gjurë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Me shënimet e këtyre datave historike, ju tregohet brezave të rinj se si erdhëm deri tek liria e popullit ton e sa sakrifica u deshën që Kosova më në fund të jetë shtet u dha në fjalimet e shumta të 16 vjetorit të dëshmorëve të fshatit Budakov të komunës së Suarekës. Edicionin e lajme vazhdojmë të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka pritur sot në takim kongresistin Amerikan Eliot Engel. Ata biseduan për aktualitetet në vend, por i theksuan rëndësine specialës në Kosovë. Kryeministri i Republikës Kosovës Isa Mustafa priti në takim kongresistin Amerikan Eliot Engel.
Gjatë takimit, kryeministri Mustafa dhe kongresisti Engel biseduan për proceset aktuale në Kosovë, për reformat që po ndërmerr qeveria e Kosovës në shumë fusha, për përmbushjen e obligimeve ndërkombëtare dhe proceset integruese euroatlantike të Kosovës. Mustafa shprehu mirënjohjen e qeverisë dhe të qytetarëve të Kosovës për përkrahjen e vazhdueshme që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kongresisti Engel po japin për Kosovën në të gjitha fushat. Duke folur për progresin që po arrihet në Kosovë, kryeministri Mustafa njoftoi me agjendën e programit të qeverisë në Kosovë, i cili e ka prioritet kryesor zhvillimin ekonomik, hapjen e vendeve të reja të punës, forcimin e shtetit ligjor, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, proceset integruese europiane dhe reformat në shëndetësi e arsim si pjesë përbërëse e zhvillimit të vendit. Gjatë takimit u bisedua dhe për krimin e dhomave të specializuara dhe rëndësinë e madhe që ka themelimi i tyre për Kosovën në këtë fazë. Pasi që kjo dëshmon se Kosova ka kapacitet për të marrë vendime të rëndësishme për të ardhmen e saj dhe për të përmbushur obligimet ndërkombëtare, si dhe për të ecur përpara në integrimet euroatlantike, kongresisti amerikan Eliot Engel vlersoi lart progresin që po arrihet në Kosovë dhe përkushtimin e institucioneve të popullit të Kosovës për të ecur përpara. Kongresisti Engel po ashtu shprehu për krahin e mëtejm për avancimin e proceseve dhe progresit në Republikën e Kosovës. Gjatë takimit u bisedua dhe për dialogun për normalizimin e raporteve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë që po zhvillohet në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, si dhe për zhvillimet e tjera në rajon, me qëras u vlerësua roli konstruktiv i Kosovës në këto procese. Agjencia për regjistrim civil e MPB-s nga hëna fillon lëshimin e certifikatave të gjendjes civile me elemente të avancuara të sigurisë në të gjithë territorin e vendit. Ministria Punëve të Brendshme njofton qytetarët e Republikës së Kosovës se nga dita e hënë me 6 korrik të këtij viti, Agjencia për Regjistrim Civil e MPB-s fillon lëshimin e certifikatave të gjendjes civile me elemente të avancuara të sigurisë në të gjithë territorin e vendit. Kjo nën kupton që është avancuar sistemi pajisjes me dokumentet e gjendjes civile, konform ndryshimit legislativ dhe ngritjes së cilësisë të të dhënave si dhe ofrimit të shërbimit në mënyrë më efikase. Në këtë rast, Ministria Punëve të Brendshme po përmbush edhe një ndër kriteret themelore të udhërrefyesit për liberalizimin e vizave, thuhet në njoftimin e kësaj ministrie. KMDL1-ja mendon se në zgjerimin e kapaciteteve në Burgun për siguri të lartë do të mund të krijohet një spital për trajtimin e së paku 60 apo 80 rasteve që janë më të rënda. Kohë më parë një i dënuar me 14 vite burgu arratis nga spitali rajonal në Pej, ku ishte dërguar pasi qendra korrektuese në Dubrav nuk ishte kushte për trajtimin e ti. I dënuar ishte dërguar në Pej me uzimin e mjekut të burgut të Dubraves dhe në përputhje me procedurat për sigurinë në rastet të tilla. Nuk ishte ky rasti i parë dhe nuk do të jetë as i fundit që një i burgosur duke shfrytzuar pa kujdesin e ekipit për cilës të arratiset pas të cilav ka reagime akuzuese dhe shfajsuese. Vlerëson Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut. Në Kosovë, numri i të paraburgosurve dhe të dënuarve sillet midis 1800-2000 individ, mosha është ndryshme dhe rrjedhimisht në mesin e tyre ka të tillë me probleme të rënda apo të lehta shëndetësore që i kanë pasur para se të privoheshin nga liria apo sëmundje që i kanë fituar gjatë vuajtjes së dënimit. KMDL1-ja, si organizatë që monitoron qendrat e ndalimit, qendrat e paraburgimit dhe ato korrektuese, shumëherë ka ripërsëritur kërkesën për ndërtimin e një qendre spitalore ku do të trajtoheshin të gjithë personat e privuar nga liria, sepse në rrethana dhe me kapacitetet aktuale, njësia shëndetësore e shërbimit korrektues të Kosovës nuk ka potencial as profesionale as teknik për trajtimin e tyre. Për këtë arsye ka ankesa të shumta të burgosurve për trajtim jo adekuat mjekësor, sikurse dhe kërkesa për trajtim mjekësor jashtë objekteve të shërbimit korrektues të Kosovës, thuhet në komunikat. Për Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzve, është e papranueshme që 16 vjet pas përfundimit të luftës, përkundër rinovimeve të shumta, kryesisht të dështuara të institucioneve korrektuese dhe ndërtimit të kapaciteteve të reja, pavioni për dëshmitar të mbrojtur qendra paraburgimit në Hajvali dhe Gjilan, duke u ndërtuar sidomos burgu për siguri të lartë në Dyz, askush nuk ka ndërmarrë iniciativë për ndërtimin e një qendre spitalore për të burgosur dhe për të cilin do të plotësoheshin kushtet
kushtet e parapara sipas ligjit për ekzekutimin e sanksioneve penale, rregullave europiane dhe burgjeve dhe konventau që e parandalojnë trajtimin shënjërzor dhe diskriminues. Me ndërtimin e një spitali për të burgosur do të binte ndjeshëm numri i rasteve të trajtimit jashtë ambientëve të burgut, do të zvogloshin në minimum shpenzimet për shërim jashtë burgut dhe këto mjetet e kursyera do të përdorëshin për stimulim të stafit mjekësor dhe përmirësimin e kushteve fizike për trajtim, si dhe do të eliminohej rreziku për arratisin e të burgosurve gjatë qëndrimit në ÇKUK apo në spitalet rajonale. Procesi i transportimit të një burgosur nga vendi ku u ndënimin deri në vendin e trajtimit kërkon angazhim të një numri të madh të personelit përcjellës, personeli që ruan gjatë qëndrimit në trajtim jashtë të burgut dhe është i kushtueshëm financiarisht si edhe krijon kushte të favorizimit apo diskriminimit në bazë të statusit shoqëror që e kanë pasur më parë, thuhet në komunikatën e KLMDN-s lëshuar për media. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i kërkoi Europës të pranojë Shqipërinë, përndryshe sipas tij në Ballkan do të vijë Islami. Rreth 98% e popullit besonte tek Amerika më pas tek Zoti dhe Europa. Sot nuk është kështu. Kjo deklaratë është bërë nga kryeministri Edi Rama gjatë një interviste për Financial Times. Në rajonin ton të Ballkanit jetojnë muslimanët më pro-amerikan dhe pro-europian në botë, por gjërat po ndryshojnë dhe nuk është më si 10 vjet më parë. 10 vjet më parë do të kishte qenë pamundur që të kishte luftëtar të huaj nga Shqipëria që luftonin në Irak apo Siri. Rreth 98% e popullit besonte tek Amerika, pastaj Zoti dhe pastaj Europa. Sot nuk është më kështu, shprehet kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Sipas tij, nëse Europa na refuzon, atëherë në Ballkan ka për të ardhur Islami radikal. Një irin në Tuniz apo Tobruk ndjenë se nuk ka të ardhme, por në Shqipëri, ylli në qiell është Europa. Nëse Beja nuk është në gjendje të na tregojë rrugën që presim, do ketë një hapësirë të madhe për Islamin radikal, ka thënë Rama. Shikues të nderuar të televizionit Opinion, kështu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju faleminderit për vëmendje, bashkë mirëpafshim në edicionet e radhës.